trashëgim prej pejgamberit pa besimin e vërtet. Një herë I qoftë paqja dhe shpëtimi mbi fëmijët, njëri shëmsi vedut për Xhaferi Sadik Imam. Paqja dhe shpëtimi qoftë mbi imamin Ali el-Rizal. Besimtarët e vërtet, shtyllë e drejtë, atë e kanë. Paqja dhe shpëtimi qoftë mbi Muhammed Tekin, që në rrugë të drejtë Zotit besimtarëve ajo prin. Paqja dhe shpëtimi mbi imamin Ali el-Niki. Muaj Muharrem, si pas kalendarit islam, është muaj I sakrificës dhe muaj I përkujtimit të vuajtjeve të familjës së profetit Muhammed, e veçanërisht të nipit të ti Imam Hysenit, I cili bashkë me 72 familjarë dhe përkras të ti, rënë shëhit në betejën e Qerbelas. Ky muaj shënohet me agjërim dhe heqje dorë nga disa kënaqësi fizike edhe tek besimtarët muslimanë në Kosovë, e veçanërisht në komunën e Gjakovës, ku janë të përhapur më shumë rendet e tarikateve. Përfundimi I këtij agjërimi shënohet me ritualin kryesor të besimtarëve Ziqrin në natën më të madhe që besimtarët e quajnë Nata e Hashurës. Ky ritual I vjetër me mirë a vjetë tradicionalisht organizohet në të gjitha teqet e komunës së Gjakovës, ndërsa kësaj rrave ekipi ynë e vizitoi njërin nga ato, teqen e re të Shebanit. Besimtarët këtyre ditëve të agjërimit u kushtojnë rëndësi të veçantë, ndërsa vetë muaji Muharrem rrit tek ta ndjenjen e dashurisë ndaj Zotit dhe ndjenjen e besimit të shtuar ndaj Tij. Udhëheqësi I ritualit të Ziqrit në këtë teqe Sheh Lutfi Shehu ka thënë me këtë rast se muaji Muharrem ka rëndësi sidomos për besimtarët e vendit tonë, pasi që sipas tij vuajtjet e popullit të Kosovës janë të përafërta me vuajtjet e familjes së Elibetit dhe vuajtjet e shehidëve në betejën e Qerbelas. Muaji Muharrem është muaj I shajt, e ka shpallë pejgamberi jonë muaj të shajt, por nuk është festuar vetëm në kohën e muslimanizmit, por është ka qenë I rëndësishëm edhe për disa pejgamber për para. Prandaj neve na ka mësuar pejgamberi jonë normal, e sidomos tani të tarikatët, është shumë rëndësishme për shkak të ndëllisë Qerbelas. E dim si ka ndodhur ngjarja Qerbelas, në teqen tonë këto 10 ditë kemi agjëru
edhe jemi kemi domethënë jemi larguar prej të gjitha, prej mishit, prej nën produkteve shtazore, edhe shumë gjonave tjera, kështu që jemi mundu sot pak mi si më thonë mu solidarizu me herojt e Çorbelos. Sidomos për ne, është shumë rëndësishme, se e dimë në çfarë rrethana është Kosova, çka ka kalu Kosova, çka ka përjetu Kosova, edhe për ne ka qenë një ngjore gati e njëjtë me smuj me thonë e njëjtë, po ka pas të ngjashme me Çorbelon. Muaj Muharram është festu ose është manifestu qysh në kohën e Hazreti Ibrahimit. Mirë po, na, si besimtar, edhe teshit Shqibanit edhe shumë teshive të Gjakoves, e majmë për hirtë luftës Çorbelos. Lufta Çorbelos është kër është ra Imam Hysen i Shehit me gjithë familjen e ti, dhe më thonë 72 antarë të familjes e Libetit, kanë ra dëshmorë ose Shehit që i thujmë ne, për hirtën e na me trashëgimi që na ka mbet bem dem baba dem e mohim edhe manifestuar. O Jezi doj biri ma bie qysha i prevet vite fatimes të fatimes sa të Sipas Shelut Fiut, nata Ashure simbolizon bashkim të besimtarve në një sofër, ndërsa është edhe natë e veçantë e lutjeve ndaj Zotit. O shumë e rëndësishme se në këtë natë mlidhen shumë iftar nga të gjitha vendet, si prej fshatrave, si prej qyteteve të ndryshme, afrohen edhe shehi i kësaj teçe i afron njerëzve, i gostit njerëzit me ëmbëlsina të ndryshme, me gjëra të ndryshme, vetëm e vetëm për ta përkujtu këtë ditë madhnushme. Kjo është shumë e madhnushme për arsye se ka qenë edhe te pejgamberët e tjerë, po edhe te muslimanët. E për ne është shumë e rëndësishme për arsye se na nëpërmjet zicrit, nëpërmjet ilahive të ndryshme, nëpërmjet muhabetit, mundohemi të afrohemi te Zoti. Sa kemi, domethënë sukses ato mundat më vlerësuesh Zoti. Po na kemi shumë nevojë, sidomos në shqiptar, të afrohëm normal me shëriatin, normal edhe me fen kështere, për asy se jemi të gjithë vlazën, duhet të bashkunojmë nërme veti, të afrojmë poplin nërme veti, të tregojmë ato, dhe më thonë se gjitha libra të shejta, të fundit, edhe pejgamberi në ajetin edhe në surën Elif Lamin, El Bekare, tregon se dhe ne duhet të besojmë në ato që tu ka shpallë ty, po edhe në ato që ka shpallë për para. Pra ndaj, dhe më thonë, nuk kemi kur farë, dhe më thonë, me pas në një armisi, apo me pas një shka, qka kishë me qenë fatale për poftin tonë. Por duhet gjejmë gjana shumë të oferta, gjana të mira, pra si se gjitha ato kanë kalu për para. Pra ndaj, na duhet të këshyrim vetëmonë pozitive, të afrojmë poftin, edhe kër jemi në të bashku, normal që duhet me një këllë poftin. Janur, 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 Një nga aktivitetet karakteristike të zicrit është edhe rituali i shpurjes së besimtarve me disa mjete të mpreta, të cilat në teqe quhen zarpa.
Kjo kamet e kjo më tepër në tash ti e përdorim si flim sa do kudo pakës me ndihmën e aty në ditëve por un mendoj ajo është pakës më që mundet më pas zban Këtë të dojmë praktikojmë për shkërasyte për hirë të shejtëve që kanë ra shejtë për këtë rrugë të libetit dhe të tarikatit. Që sa kohë e praktikoni? Unë personalisht e praktikoj për vitit 1991. Ndjenjë dhimbje? Nuk kam ndjenjë dhimbje, se na e bojmë këtë me shpirt, me zemër, si thashtë dhe me parë, për hirë të shejtëve parë që kanë dhonë jetën për këtë rrugë të tarikatit të libetit. Do vazhdoni më? Deri në vdekje. Teqet në Kosovë gjithmonë kanë luajtur rol të rëndësishëm si në bashkimin e njerëzve në aspektin fetar, ashtu edhe në atë këmbëtar. Janë të shumë prijesit fetar që vite me radhë janë shuar për veprimtaritë të tyre në zhvillimin fetar, kulturor dhe patriotik të vendit tonë. Shumë prej tyre kanë vuajtur në përbuzhe, madje edhe janë privuar nga jeta, për
pikërisht për shkak të këtyre aktiviteteve. Edhe pse me vështirësi, në rrugë të tillë, mundohen të ndjekin edhe sot pasardhësit e tyre. Shenjtë Fisheu thotë se në teqet e sotme nuk bëhen vetëm ritualet fetare, por aty besimtarët bisedojnë edhe për problemet të ndryshme që aktualisht e preokupojnë popullin tonë, dhe çështje tjera që kanë të bëjnë me kombin shqiptar. Na ju thojmë edhe antarëve tonë, kur gjë më smushit me bo, lexoni Kur'an, përjetoni duke lexu Qurbanin, dini se çka ka ndodhur në atë kohë, edhe mos i bëni dikujt keq, afroni njerëzit, ajo janë qëllimet e teqes. Mirë po këtu në teqe, na sidomos bisedojmë edhe për sidomos me kënaqësi shumë të madhe për Ilindasit kombëtar, për Naim Froshërin, për Fanolin, për Gjergj Fishtën, se dhe ai ka qenë një njeri i shumë i madh për çështën shqiptare, edhe i ka lautën e malësisë që i ka bashku shqiptarët, ka tregu trimnin e shqiptarëve, na të gjitha për nën Terezën, gjitha ato janë tonat, janë domethënë bite e kësaj toke, e i kthyer me sy shumë të mirë. Edhe duhet ajo kur mos mundo prej tesëve, edhe ajo për që ato edhe tesët e kanë edhe pak një simpati, në ato shaku mujtën e me vrejtën popët, për ato se jenë tolerusë. Nuk, dhe më thonë, nuk qyrin kënd me sytë kesë, ata kanë jenë rigoroz me vetë vetën, por jenë shumë tolerusë me tjertë. Dhe më thonë, ati intereson vetëm vetë vetëja edhe gjihad për ne, dërvishë, si dhe mos, por që lertë është lufta me vetë vetën, largimi prej kojtjesë, pendimi, durimi, urtësia, gjitha këto bojnë pjesën tarikatin tonë, përsi se gjitha tarikatët është janë një, ata kërkojnë një rrugë, përse cili atë rrugën e vetë për marë drejtë e Zotë. Prepare and he said, yeah.